Ishte burgosur i të politik dhe punonjësit e larguar nga administrata publike janë përplasur deri fizikisht me njëri tjetrin në hyrjet e parlamentit shqiptar. Konflikti mes palëve ka nisur pikrisht në momentin kur ishte përndjekurit, po intervistoheshin nga News 24 për arsyet e protestës së tyre, ndërsa pak me tramotutje, kishte nisur paralelisht edhe tubimi i paralajmëruar i punonjësve të larguar nga administrata publike. Na kanë lënë pa punë, pa drejtë, pa gjëton, na kanë rrejt, na kanë ardhë me tufë me lule aty, u qatë për shqyë në ambeshë. Tufa, ke protestu, ne me ne për që hikë tufa, hikë shpyë, është protesta jo, ne kena mërë ne, respektojnë policinë dhe shtetin ligjore. Policia ka ndërhyrë për të shmangur për shkallëzimin e dhunës, duke larguar prandaj grupin e vogël të ishte dënuarve politik. Incidenti është cilësuar si një provokim i hapur nga ish-punonjësit e administratës, që akuzuan ishte përndjekurit politik si sabotator të protestës së tyre legjitime. Kauzën tonë të drejtë, të cilën askush nuk mund ta prek, askush, as qeveria me aktet në ligjore, as këta persona që duan të na shkelin me kom. Ju lutem, protestues për një kauzë të drejtë, të larguar nga puna, pas një referencë ligjore, protestoni fort, ngrini zorin, për pa drejtësit që po na bën ky shtet. Nga ana tjetër, ish të dënuarit kanë shprehur pakënaqësitë e tyre ndaj qeverisë për mosmbajtjen e premtimit elektoral, lidhur me dëmshpërblimin financiar për ditët e qëndrimit në burg. Pakënaqësitë ja kanë bërë të ditur edhe deputetit socialist Erjon Braçe. Ashtu na vinin ngrev me tufë me lule. S'kemi marrë kohë rregull hala. Dosi të vënë me imajnë aty. Po, ka do pa një strek, ne nuk the kokën, atje vite 20 herë në ditë, pa një strek. S'kemi as tardhë, as pensione, asgjë. Unë jetoj me insulin. Varem nga insulina, ne nuk dum as i lloj partie, ne dum vetëm tretat tona. Kan vdekur më shumë se 700 të burgosur politik për një vit. Gjatë fushatës elektorale është premtuar që të burgosur politik do të dëmtohen për 2 vjet, me dy koste. Përparësi do kenë ato të moshuarit, pasaj tjerë, po të moshuarit si unë kanë me të pak shumë e ullët, këtë presh tjetërin që të vdese. Pasaj t'ja pështë legë. E masanit, unë masi të vdese si du. Ne të gjallët njëherë, të rashikimtarët, janë fëmijët e tyne, ato kanë kohë me i marë, unë s'kam kohë. Ishte burgosuri politik kërkuan edhe dhënjen e dëmshpërblimit financiar, për ata ishte dënuar që për shkak të vonesave në dokumentacion, kanë betur jashtë skemës përfituese.